Do të kemi debat profesor sonte në studion e Infonatës. Sadrina Mabaja është i ftuar i parë. Mirëmbrëma dhe mirësevjen, Zotrina Mabaja. Mirëmbrëma, mirësevgjej, faleminderit për ftesën. Po, ashtu me ne është edhe Blerim Canaj. Mirëmbrëma dhe mirësevjen, Zotrin Canaj. Mirëmbrëma, faleminderit. Dua të nisim me ju, Zotrin Canaj. Si e pat letrën që ka dërguar ministra jashtme Dunika Gërvalla Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku ka zëtim për themelim të asociacionit dhe dërgim të draftit deri në fund të majit në kushtetuese. Si e keni lexuar ju? Po tashti, njerëzit të cilët e përcjellin kështu historikun edhe të ndërtimit zonjës Gërvalla, por sidomos historikun e saj si politikane aktive dhe si ministrë dhe pastaj edhe ato që zonja Gërvalla i ka thonë më herët në raport me asociacionin, atëherë i bie që naiviteti shkon deri atë sa që këtu mendohet që dhe bashkësia ndërkombëtare mashtrohet si kur votusi që është mashtruar dhe vazhdon të mashtrohet. Andaj mendoj që nuk është asgjë tjetër pas një farë ta quaj naiviteti i radhës, pa dashti fuse dhe ato gafet me flamoj, sepse pastaj do të degradohet totalisht. Dërëma Baja, fillimisht, si e lexuat ju, si e konsideroni këtë letër që u dërgua tek Këshilli i Evropës? Më bëri për shtypje, dhe i sa dëgjoja sot në debatin në Bundestagu në Gjerman, ata e vlerësonin ndryshën nga koleguin. Ata e vlerësonin si një hap shumë serios, për... Zotë Rama Baja, po flasëm për qeveri, jo për deputet. Jo, unë po flasë për ministrin e jashtë shtetit më të fuqishëm të deputet, Evropës. Dhe, e kam fjallën për Annalena Baerbock, që erdhi një letër. Cilësoj, madje bëri thirrje këshillit ministrave, këshillit e Evropës, në fakt, pra këshillit ministerial, që të ketë parasysh dhe këtë përpjekje të re të Kosovës, sepse Kosova e ka vendin në Këshillin e Evropës. Në të njëjtën linjë ishin edhe deputetët e çdo dy grupeve, edhe shefi i grupit parlamentar të SPD-s, Partisë Socialdemokrate, edhe ai i Partisë Konservatore CDU, Knut Abraham, dhe që është e vërteta, kishtë edhe zëra tjerë në nivel evropian, edhe akademikësh, por këtu për fat keq, beteja që edhe në minutin e fundit shfrytëzo diçka që të prosperoj Kosova dhe të antarësot në Këshillin e Evropës, edhe e kësaj natyre, ledzohet me syze dhe interesa partijake. Kjo është fatistë. Zotë Rama Baja, pa tjetër, se problemi është kur thu me interesa partijake absolutisht nuk është e vërtet, për shkak se në hapin e parë dhe dytë, nëse ju kujtohet gjitha partijit ishin atë që e tregon të interesimin e gjitha partijive që tjenë në përkrahje madje edhe të qeverisë, dhe pse pastaj qeveria mundohet të paraqeste si fitore të sajat. Do të thë, gjithë kun ku është do të jenë, të gjitha partijë së bashku kanë qenë, edhe i kanë kalu dy faza, në momentin që ka qenë punë ekskluzive e qeverisë, qeveria dështon. Pse dështon qeveria? Pikrisht për shkak se vazhdimisht i shfrytëzon çështjet jetike të Kosovës për konsum të brendshëm. Zoti Rama Baja, asociacionin Albin Kurti e ka pranuar me zotimet e Brukselit dhe Tohrit. Madje, largë prej ati asociacionit që është paramendu në fillim edhe i cili ka qenë në fakt derivat i martirat i sali. Po nuk po rezulton kështu, ne jemi sankcione pikrisht për shkak që së shpranuar. Pikrisht, jo për shkak që së shpranuar, por jemi në sankcione për shkak të gafeve dhe vendimeve ad hoc. Edhe ato i qumë gafe, ruetje në veri gafe. Qka ka rujtë në veri? Rujtja e veriut... Instalimi i kryetarët të mërëve... Rujtja e veriut u pa kur mbajt aj fa referendumi për miliardu kryetarët... Iqni perdet e partive politike për shtyrë dhe flisni si profesor... Zotë Rama Baja, rujtja e veriut në kontejnera... Në kontejnera nuk ja kanë leju asë shkollat, si kur që ka qene zakonshme për votimin. 7 stacionet e policisë speciale kanë rujtur veriut, jo kontejnera. Sovraniteti e Kosovës... është
fut në kontejnera. Populli e she. Do të flasim edhe për verin, por mbetemi akoma tek Këshilli i Evropës dhe kjo letër, zoti Canaj, zoti Ramaboja. E përmendët ministrin e jashtëm, por nuk e dini se e keni lexuar letrën që ja ka dërguar kryeministrit Kurti, kancelarit gjerman. E lexova sepse ishte tresha evropiane. Presidenti francez, kryeministja italiane dhe kancelari sepse uniteti i Bashkimit Evropian për çështjet e Kosovës. Është një inercion i njohur historik i bashkëpunimit për temat veçanta i dyshes Francë-Gjermani. Pra, qëndrimi tyre është që duhet po, të tutje me asociacionin? Qëndrimi tyre është sepse atyre, shiko, ne duhet të vështrojmë këtë çështje si pas kënd vështrimit të interesave nacionale tonave, jo si pas kërkesave që i sjellë Brukseli, një profashiste kryeministër Italisë ose një kryeministër i Francës që e ka hallin e zgjedhjeve parlamentare. Interesat tona dhe, nuk isha interesat tona janë që edhe nëse dështojmë me hyrjen në Këshillin e Evropës, nuk duhet lejojmë ta defunksionalizojmë Republikën e Kosovës. Besoj edhe kolegu, është i pajtimit tim se ky draft statut ka 2-3 elemente që defunksionalizojnë Republikën e Kosovës. Ky qëndrim duhet ta kemi të qartë. Do tri shtete, po insistojnë që të vazhdohet tutje pikrisht me këtë... Ajo është çështje e tyre, ata kanë interesat... Që ka dorëzuar ata po bartin kërkesat e Beogradit dhe natyrisht në përputhje me interesat e tyre. Shka ndodhë në zgjedhjeve, mas zgjedhjeve Albin Kurti me dorën e vetë e dërgon asociacionin, por do tjetë vërnë. Jo, do duhet... Atëherë do duhet dilim në rrugë unë dhe ti. A e dini pse? Jo, unë jo. Te, Bile Bile, kisha preferu deputet vetë vendosjes. Opozit në shërbim të Kosovës. Do zolën parlament. Jo, a e dini bjen kur të e gabuar, zotë. Thirrje e gabuar, zotë Canaj. Deputet e vetë vendosjes, leti futin gazin lotësjelës edhe... Unë mendoj që nuk e banë. Po, asë një mënyrë... Problemi është e ka bo. Jo, po ta kishtë e bërë, nuk do t'ishtë e kjoj presion. E ka bo, e ka zotë... Edhe një qështje, draft statuti sepse po përsëritë të disa. Draft statuti nuk dërgohet në gjykatën kushtetuese. Dërgohen dokumentet miratura që merë trajten e një statuti. Një dokument i miratua nga qeveria Kosovës. Besoj që edhe opozita pajtohet në këtë rast me këndvështrimin tim, se nuk është dakord që të shkohet i tilë si qështë. Insistimi i Quintit që kështu si qështë të shndrot në dokument është presion i madhë, i pakalushëm. Po, zotit Canaj, po. Për shkak se është prit 3 vite e më shumë që qeveria... Do, prej 2015 s'kemi prit. Prej 2015 s'po, mirë po, në momentin që Albin Kurti e ka marë pushtetin, pas 2-3 mujsh, i është thënë Albin Kurtit që e presin një draft status se si qeveria e Kosovës, përka që është pala kosovare, e shef, asociacionin, konform ligjeve dhe kushtetutës. Dhe e kanë marrë një përgjegje. Kosovës, dhe, kur një draft i tillë nuk ka shku, për shkak se Albin Kurti dhe qeveria e Kosovës, e vetë vendosjes me listën guxo, kanë mendu që edhe me bashkinë ndërkombëtare mund të hedhin pluhur syrë. Ta në fakt, kanë ardhur në pushtet duke rënë që s'ke bare Zajednic. Zajednic ose asociacion. Ta shi referot asociacion, jo me Zajednic. Jo, kështu si që është kjo draft statut, është Zajednice për të Zajednicës. është autonomi politike. është kanceri Republikës Kosovës. Pra ndaj unë habitem, jo të zërat opozitar, po sidomos të mediat dhe opinioni akademik që nuk e shpjegojnë qartë. 100 herë ndaj kemi debat në nivel profesor. 100 herë më mirë është që ne ta shtyjmë procesin, mos të hymë në Këshillin e Evropës, se sa të bëjmë gjashëm si me qështjen e vizave. Kush na i këthen 8.400 hektar që ja kemi falë moni? Nëse lejohet, problemi është, nuk e kam une problemin ato ja pebon as pebon të ke fundit. Problemi është, jo, se pas, pyetje konkrete, a je dakord ti që këtë drastë të shrojnë statut? A
Pse a është dakord Partia Demokratike? Ka pranu, pse, jo. Si jamon e i Partisë Demokratike? Mirë, si, si person pra fol. A je si dakord ti që ky draft statut të shndrohet në statut dhe të shkojnë gjykatë kushtetuese? Pse u shku në Bruxelles dhe e ka pranu? A ka qenë qa që i padishëm? Kanë qenë vretjet, para prake që nuk pajtomi me... Bile vrapoj ke mazvusicit të thonë s'pe në nshkru naj se për mu o kryki e punë. Si paket, ka qenë fjallë. Si paket, jo në fillim, kur prej 2013... Si marveshje pakete dhe sot është dakord. Madje, këtu ka degradu dialogu me Albin Kurtin, që në fillim është thonën që vjen si paket, kur edhe vjen edhe njohja. Ajo ka qenë e atyre qeverive të kalume. Me ardhjën Albin Kurtin. Me ardhjën Albin Kurtin. Kur i ka prish punt me Amerikanë të Albin Kurtin. Po jo, nuk shikot kështu. As njohja s'po përmendë. Si shikot, ja, avoja. Që do të thotë, po me shumë s'po përmendë e Amerikanë. Letra e Bidenit e janarit vitit 22 ka qenë e qartë që i është dërguar edhe presidentit sërb, edhe presidentës sonë. Ka qenë e qartë me njohje reciproke në qenë. A ka rëshitur Kosova nga kjo kërkes? Ta dëgjoj, nuk është që është rëshitjes Kosovës, është rëshitja respektisht mbështetja e interesave sërbe nga ana e Francës. Mund të mos e thonë politikanët dhe diplomatët, por ne që jemi pjesë e botës akademike, duhet të themi hapër që opinionit a marvesh. A i ka fajet Franca, zëdi Conaj? Ekskluzivisht është mbështetja nga Franca që e ka lëviz nga të njohja në qendër në njohje de facto. Asa të se kanë mbrojt, kjo është projekti i dështuar i Franco-Gjerman, sepse nuk ishin të gatshëm të bindin, sërbin të nënshkruin dokumentin. Është ekskluzivisht mos kompetenca dhe padituria e udhëheqjes politike të Kosovës. Pse po e themë këtë? Për shkak se nëse ju kujtohet, madje edhe Scholz në vizitën në Kosovë në fillim, e ka përmend njohjen. Po? Po. Edhe vazhdimisht shkoj të u tërheq. Pse? Për shkak se Albin Kurti u qonte edhe bënte veprime atë hok të cilat... Kjo është u rejtje patologjike. Shka mu rejtje, pse duhet me pasun e u rejtje me to? Zoti Ramabaja, ne kemi qenë deri në vitin 2017, po thëmë. Ku ishte në prag në darja Kosovës? Dhe e dini që kjo ka qenë profesore që të një unë përshet. Se, moni se profesor jeni. Po, se profesor jeni. Me ndërtu këtë opinion dhe diskurs publik për shumë gabim. Tasht po boni propagandë politike për vetë vendosë. Tasht po flisni si profesor. Tasht po boni propagandë. Ne kemi marrë... Problemi është që... Propozimin për ndarje nga... Albin Kurti... absolutisht duke qenje i majtë, madje pak ma i majtë se i majtë, dhe duke dasht i tregoj botës, duke dasht i tregoj, ma i majtë se Scholzi, shumë ma i majtë se Scholzi, duke dasht i tregoj botës që unë e baba i majtë, jam i baba i majtjes, shpesh herësën e bënte atë vijën darë se në mes të majtës të kuqe, ka lindja dhe të majtës të sësi e këtën Evropa, a i din me lezu libra. Edhe, natyrisht, edhe me lezojmë kritikë. Dhe, tani kemi rëshit, ndështë ato lezimet e aty në librave, e kanë pru që ne sot të i kemi mardhënjët eftohta me sponsorizusin matë malë të Republikës së Kosovës. Cëllin analfabet. Deri tashtë, kryeministri ma jo kompetent, madje politikisht ma analfabet, është dalë Albin Kurti, zotë Ramabaja. Osë beson as familja jote për këte që e thunë. Nuk të beson. Mendimi ti zotë Ramabaja. Apo donë të ashti mushtimë. Familja s'kemi në vojtë hyfë. Ose apo s'ka. Ti thuësh dikuj. Unë e po thomë. Të jetë botrisht. Unë e po thomë. Prej... Deri tash, politikoni, unë po thomë, analfabet politik, unë e po thomë, o zoti Ramabaja, si profesor besoj që po më kuptoni, po flasë për analfabetizm politik, analfabeti politik, ku pe mbron Kosovën, në qka e ka mbron? E ka funksionalizua Republikën gjithandej? Ku e ka funksionalizua? Apo dështojmë në Këshillë të Evropës, zoti Ramabaja? Është më mirë të dështojmë kësaj radhe dhe të mbrojmë funksionalitetin e Republikës, se sa ti japim 8800 sikur atëhere, në fakt ma shumë do t'jipnim, në rase do të pranonim këtë statut, që të shëndrohet në dokument,
të obligushëm, sepse bëhet fjalë për 1/4 në Kosovë. Pa jeshtë shëndërru në dokument të obligushëm. U ka shëndërru. Regjiat në pejgati një deklarat të zëvëndës ministrit punëve të jashtë me Krishtin Kameti, cili pikrisht lidhur me këtë, ka thënë mbrëm në infonata se nuk duhet bëj pazare Kosova për çështën e asociacionit me antarësim në këshillë të Evropës. Ndjekëm dhe komentojmë më pas. Po. Është në interesin e Republikës së Kosovës që ne të antarësohemi si rezultat i meritës e jo si një lloj pazari që t'japim diçka që të antarësohemi në një organizatë. Nuk ja vlen të asociacioni për këshillën e Evropës. Po nuk bëhen gjërat të tila për balë interesi shtetëror. Nuk jemi duke folur për tregti, po flasim për vlera. Unë e kuptoj që po jetojmë në një periudhë kur realpolitika po mbi zotron, po në këtë situatë na duhen pikrisht normat e drejta për brenda marrëdhënieve ndërkombëtare. Ne kemi bërë çdo gjë që është kërkuar sa i përket Këshillit të Evropës. Na është kërkuar si parakusht zbatimi i gjykimit të gjykatës kushtetuese. Dhe kjo nuk mjaftoi. Dhe ka qenë vendim i vështirë për t'u marrë sepse aktgjykimi pa drejtë i çuditshëm, po gjithsesi aktgjykim i një gjykate kushtetuese të Republikës së Kosovës. Dhe kjo ka pas kuptim. U kthyem në studio, zotit Sona, një koment juaj fillimisht me pas të zotit Ramavoja. Kjo është ai analfabetizmi politik për cilin fola më herët. Për shkak se ministria e jashtme vetë shefja e këtij e ka dorëzuar. Ka qenë një prej studentëve më të mirë të masterit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që kemi pas. Unë kam qenë një prej studentëve më të mirë të Universitetit të Vjenës, Grasit ose Salzburgut. Nuk po e dëshmoj. Tash nuk e di unë, tash jemi dalë këtu me lavdu njëri tjetrin apo për shkak zotë apo bajë. Dëgjuam, ishte shumë konkret. E di. Bazohemi në norma, në interes të tronë, me përfundu mendimin. Pa dasht me mbrojt dikon politikisht. Si jam dalë këtu me mbrojt parti, po japim mendim pse qeveria jonë po gabon, për shkak se fëmija me, për dallim prej Albin Kurtit dhe Donika Gërvallës, jetojnë këtu. Se këta ku jetojnë? Fëmija e ty në jetojnë në Norvegji edhe në Gjermani. Këta marrin remitenca qojnë atje prej këtuit. Aty e ka mon e dertin. Është shumë e parënsishme kush është kryeministër sot dhe nesër apo mas nesër. Si pas, si është shumë është parënsishme me qka balafashua të mija jem kur të shkon kë. Shemë të deklarata, zërit sonaj. Po. Si pas, si është. Atë dhja vlente asociacioni tutje me këtë të vrëvës. Shefja e ti e qënë një letër. Edhe thot do të bëjmë asociacionin. Shefi i ti është zotu në Bruxelles dhe në Ohër. Tashti këta po në qesi neve pluhur syve. Për shkak se jemi në vetë zgjedhor dhe kanë me dalë me thonën që na se bonum asociacionin. Por, me qenë se e përmendi ratifikimin e kufirit, edhe atëhere është gjujtë parlamenti për ratifikim të kufirit, po në fundu bo. Edhe Albin Kurti ka me bo me dorët vetë nëse i fiton prap zgjedhja. Po, e keni bo ju? Kam i bo. Ratifikimin. Po, po, veç pak. Dhe ja keni unë Kosovës fix 8400 hektar. Ju keni gjujtë, po. Problemi është që ju ja keni vënë mesi që thotë. Edhe mos më thuaj jo se unë nuk kam qenë në parti. Po problem. Si la parti ka bërë, mund ka bërë ambasador Albert Rohani, masi po do me ditë. Jo, jo. Masi po do me, jo. Jo, jo, ma ka shkrup në shkru presidenti, po presidenti, jo partia. Gjitha ambasadorët edhe konsullët janë botash analista. Si e shpjegon kërë? Jo, në tash jam në pozicion tonë dhe në jam profesor. Po, me gjithat. E ndoshta puna e diplomatit, ma ka mundësu që me pas një përvojë dhe me pas një ide se qka i pret në për tavolina. Qka i pret në për tavolina. Në akuza personale, zotë Ramavoja, a pajtosh 99.9% a 100% me deklaratën e zotit Ahmet? Jo, ishte i jashtë zakonshëm dhe mund pajtohem 100%, ma djenë në shkruja deklaratë. Sepse ne angazhomi për qështje parimore, për interesa shtetit, edhe mund të humbim po shtetin, por nuk nënshkruim kapitullin. Kjo situatë, kjo letër e sotme, për të dy, soli një lej përplasje, mos koordinim, mes qeverisë Kurti dhe presidentes Vjosa Osmani. Si e komentoni e fillimisht? Unë e ma bëjë. Jo fillimisht. Tregon, kjo tregon faktikisht shë spari, dy antarët e të njëjtës partijë, nuk shëndrojnë mirë me zveti. Përshkak se
Njëkohësisht, Vjosa Osmani është tashmë në partinë e Guxo, është presidenti e vendit. Vjosa Osmani është vjen nga lista Guxo. Po, qartë, po. Dhe është e qartë që natyrisht që janë aty bashkë, tek fundit bashkë kanë bërë. Edhe sot nuk kanë komunikim. Kjo është një farë paradoksi, apo më mirë them një farë, s'di si të shprehem ndrysh, po smillaki. A është edhe si pinzar, mendoni, si edhe nga qeveria me krye me Kurtin, apo jo? Nuk e di se s'du të spekuloj, mirë, po nga jashtë ajo që ka duket është që mungon komunikimi në mes tre krerve dhe këtu e shohim se nga kush po udhëhiqemi. Ju them të drejtën që është goxha e rrezikshme. Dhe pikrisht këtë e ka thënë edhe zonja Vjosa Osmani, ka pasur fare koordinim, nuk është pyetur fare zotin Abaja me këtë letër dërguar Asamblejës Parlamentare të Këshillit të Evropës përkundër asaj letërës së zotimeve që e kishin zoti Kurti, zoti Konjufca dhe zonja Osmani. Derisa lexova prononcimin e zyrtarit për informim të zyrës së presidentes, kisha një përshtypje se mund të jetë produkt i një si thosh përmendaj hartimi i letrës së ministrës së jashtme zonjës Donika Gërvalla, një produkt i mirëkuptimit bona fide, por ato njihen me vetë nuk transmetuan në publik. Deri kështu mendova deri sa e dëgjova. Po, qartë. Tash kam një përshtypje tjetër se duket që erërat e zgjedhjeve, paralajmërimi i zgjedhjeve mund të ketë krijuar plasaritje të kësaj natyre. Edhe tek raportet me zotit Kurti dhe zonjës Osmani. Jo, në këtë rast bëhet fjalë për mes raporteve mes dy zonjave. Sepse por zonja Gërvalla nuk e ka dërguar këtë letër pa izën e zotit Kurti. Po, ndoshta zoti Kurti ka menduar se kjo çështje është diskutuar mes atyre dyjave. Po, është e pamundur të ketë menduar për shkak se do duhet të ekzistojë një komunikim mes treshës. Po, dakor, jam, do duhet koordinoheshin siç janë koordinuar vazhdimisht. Unë e di që një herë në javë kanë pas takime të rregullta. Kësaj radhe duket që ka çaluar ky bashkëpunim. Si, kjo i bën dëm Republikës. Pikrisht këto deshta, si do të duhet të interpretohej atëherë nëse tre krerët e shtetit në një periudhë ne kemi pas raste ku s'kan folur fare. Po me gjithat vendimet me gjithat vendimet kemi pas dhe rastin e zotit Kurti me zotin Tashi, po për shembull, s'kan folur fare. Po që si rasti s'kena pas kur? Jo, ata edhe ma keq kanë. Si rasti që të jemi para një situatë të tillë. Kjo mund të tejkalohet shumë lehtë, sepse unë besoj që mund të tejkalohet edhe për një arsye shtesë, sepse diferencat nuk janë të thella. Zotë Mabaja, pse ende asë një fjallë nga Zotë i Kurti? Edhe rëvëzimi tri shteteve të mëdha evropiane? Kjo mund me kuptuar që pikrisht gjykimi i paradrekës, se në bona fide është menduar që kjo çështje mund të jetë diskutuar dhe ka shkuar, kështu si që ka shkuar. Po sot ne kishim kryeministin të angazhuar te mase në çështje tjera, ishte një takim në Kotor atje. Malzi, samiti në Maltëzi, kthimi i tij në punë edhe matutje edhe tjerë, dhe në natyrën e tij është që të prononcohet një ditë më vonë për çështjet kësaj natyre. Për ju është mirë. Zoti Conaj, se mendoni se ende asnjë fjalë nga zoti Kurti për gjithë këtë situatë që u krijua gjatë ditës sot? Po tash e ka, si duket e ka arrit qëllimin e vetë, për shkak se këtu natyresht duhet ta kemi parasysh edhe një çështje. Në të gjitha sondazhet, lista Guxo nuk del mbi 1%, 1.5. Dhe tani mundohet ndoshta Donika Gërvalla që ti tregoj Kurtit që prapo ne jam e mira për ty, ja ku dal, edhe i bëj edhe këto veprime prishna edhe me atë shoqen e ngushtë me cilën e kemi një parti. Në anën tjetër, e kemi pas që edhe Vjosa Osmani din, për shkak se ka të ngjarë që rrezikohet edhe pozicioni i presidentes. Edhe Vjosa Osmani me siguri që mundohet që të paraqitet, e kemi pas gjithmonë disi si në shërbim të kryeministrit, sidomos në periudhën kur kryeministri për shembull nuk e takoj njerëzit dhe duke si kur e mbulon Vjosa Osmani, që në një farforme është edhe punë e saj, por jo në këtë formë që ta luaj rolin edhe të kryeministrit. Do të thotë, është një farë përqarje dhe përzirje atë brenda të cilën, e cila ta shohim se ku do ta çoj Kosovën, jo ata tre. Pyetje direkte për ju, zotin Abaja, a keni ngelur i dëshpruar edhe sot me këtë zotim që është bërë për themelim të asociacionit, ndonëse
kishte zotime, premtime, se nuk do të bëj një asociacion e tillë. Unë kam studiuar draft statutin e Fondacionit Eber dhe kam pas disa vërejtje edhe publike në analizat e mija. Mendoj që me gjithat, kthimi te ai draft statut është më i dobishëm se sa ngeljat e draft statuti që po insiston Quinti. Dhe mundësia, sepse kemi të bëjmë me modele që janë aplikuar në nivel evropian. 15 modele kemi të kësaj natyre. Ndërka që drafti ekzistues e shëndron Kosovën gati thujse në shtet defunksional, sepse e para, e rikthen para viti 2008 për mes përmendjes së rezolutës 1244, që ka qenë insistim i Putinit dhe i Lavrovit. Mos të harrojmë, ata insistonin vazhdimisht që prej viti 2017, që saher që të ketë fjalë për Kosovën, të kthehemi të rezoluta 1244. Dhe shikoni që si duket njeriu më adapt për interesat ruse në Balkan, si që ishte Miroslav Lajçaku, ja u ka plotësuar këtë dëshirë. Si të bindet bashkimi evropian, dhe të rëma boja. Tjetër, dhe rëma boja, si të bindet bashkimi evropian, aleatet, që ky draft i fesit është më i mirë se sa drafti që ka propozuar Lajçaku. Unë kam vërejtjen time personale. Për? Do të duhej për qeverin. Do të duhej që draftin e statutit të Eber Stiftungut, ta përpunonin më herët dhe jo të pristin deri tash. Dhe ta kishim ne një variant të gatshëm. Është përmendur për shembull statuti i bashkësisë së serbëve në Kroaci. Do duhet ta kishim në sirtar të gatshëm dhe mos të pristim 24 orët e fundit. Kjo pritje mund t'i kushtoj pas të Kosovës një vit, po me gjithat më mirë është të kushtoj një vit, si sa ta defunksionalizoj Republikën. Zotit Sonaj, pse dërsa tu t'i propozuar nga fesi është më i mirë, si sa i leqo? Shkak se u përmendën shumë, spari draft statuti fesit ka qenë më shumë një test, se si do të pranohet. E dyta, më kujtohet kur thashtë, në qofë se përmendët edhe a i drafti apo modeli kroat, duhet ta kemi parasyshë, modeli kroat ka qenë në rrethana krejt tjera, kur është ba, dhe absolutisht është ditë prej fillimit që... Prafër të gjendje në Kosovë, Për shkak se drafti kroat është ba, madje ende nuk ka qenë e përfundu me komplet që është ja e kroasisme... Jo, ka qenë prag të aderimit në bashkimin evropian. I kresht, dhe ka qenë rrethana komplet tjera dhe është ditë prej fillimit që nuk pranohet. Po, ku du të dalë është, më kujtohet kur erdhi drafti, dhe eksponentëve të vendosis më duket edhe jo, zoti Ramabaja. Kam pas vretje për shumë pak. Po, e lavdonin, ma dje kur doli Enver Hasani, si një prej njëzve më të mirë të kushtetuzës mund të them lirisht, edhe i përmendi disa fakte që ky draft, faktikisht si derivat i marveshjes Bruxellit dhe aneksit të Ohrit, dhe aneksit të Ohrit është një autonomi dhe komplet eksponenteve të vendosis ato e linçanin e shanin e fynin. Edhe tashti ju paskaran mend që qaj draft qenë ka i kesh. Para profesor Enverit, për cilë unë kam respekt. Ju e keni pranu, madje duke dasht me glorifiku punën e kryeministrit. Mas shumë t'i e keni bo për ata. Kështu që që ka mund pengon të opinionist. Potencohet Shka mu më pengon, të opinionist, nuk ka nevoj ne mu verbu pëse është Albin Kurti, apo ajtjetri, apo ajtjetri kryeministrit. Për shkak se ne, zoti Ramabaja, ne kemi përgjithsi publike, po edhe intelektuale, për asë sa marrim vesh, mos mu mundu me mashtru populatën, në fillim dhe tashti, shka du të them është, krejt kjo, katrahur që po bëhet tasht, është u bo për shkak se, Albin Kurti ka gjujt përkasisht partia vetë vendosje, me në kryu Albin Kurtin ka gjujt gaz lëtsjels, e kemi fotografin e Astrid Beharit kundër asociacionit. Edhe gjithë shka tjetër, dhe tani po e përdor për konsum të brendshëm, për shkak se gjithë mund kemi thonë, edhe në studion tënde, që asociacioni është punë e përfunduar. Kështu që tashti këta që ka po bojnë,
Që na qesin... Ja, sështë sësht askond, që të sonaj? Sështë po na qesin të ungur shëve. Në qofë se... Në qofë se e bën, një përveshje ndërkomtare, një zotim ndërkomtare, ajo është punë e kryer. A është ky synimi i vetëvendosjes se të shkohet në zgjedhje pa formuar asociacionin? Jo, paralajmërimi se duket i tillë zoti Roboja. Paralajmërimi se deri në 31 maj do të dorëzohet në gjykatën kushtetuese një statut, jo më draft statut. Po një statut tjetër. Donika Gërvalla kështu i ka thënë, draft statut. Po mirë, Donika Gërvalla nuk është. Po smerr vesh apo ajo? Nuk e di, a është jurist, ajo është me sa di unë është. Ajo është ministre jashtme, zëvendëskri ministre. Ajo ka thonë se jam jurist, po nuk është jurist. Nuk e di. E di që ka studiuar. E din se s'është jurist. Jo, jo, kom. E din zoti Ramabajo. Pavarësisht, ka këshilltar aty edhe mund, se edhe edhe ti e kanë qenë që s'kan qenë jurista. Ço do të thotë se ky statut mund të shkojë deri më 31 maj dhe unë pres që të shkojë. Dhe do të ishte mirë që të shkojë në gjykatën kushtetuese varianti i qeverisë. Por po humbet rrugë. Dhe për Këshillin e Evropës. Sprish. A është vonuar qeveria? Me draft statut është vonuar. Po pse nuk shkon Këshilli i Evropës? Nuk ka qenë kusht kjo. Në raportin e Bakojanisit nuk ka qenë kusht. E qartë. E qartë që nuk ishte aty, por që më pas u krijua si si kusht. Kusht e kanë bë politikanët. Bashkimi Evropian, jo këshilli i përmendet, përmendet, por jo sekretar. Mirë, këshilli i Evropës nuk e kanë bë kusht, se s'është në një pesë i statutit të. A tregon kjo zotë Mabaja një pazotësi të diplomacisë kosovare? Unë s'kisha me thonë pazotësi, po një lëshim. Që do duhet bëhej më herët, se dhe pazotësi bie, do duhet të hartoj më herët, ka pas mundësi diçka e tillë të bëhet, dhe të shkoj me kohë. Natyrisht jo të publikohet, edhe unë jam kundër asaj, kam qenë kundër asaj që të publikohet e tjerë, por mos të pritet 24 orë para kësaj date. Po, dhe, zotit Conaj, apo të nëtën qeveria që të ashtu asociacionin për të shkuar në zgjedhje të reja? Jo, qeveris nuk e intereson absolutisht kur gjë tjetër, po si do të kaloj në zgjedhje. Absolutisht, si mos të humbë vota dhe fare deri më tani, ma dje me gjitha veprimet që i kemi pa deri tani. Ideja ke për të mas e themeluar asociacionin për zgjedhjet? Nuk e intereson qeveris se që ka ndodhë me Kosovën momentalisht. Është në vetë zgjedhor, gjithë në gjë e bon... Problemi është e ka kriju, po po na humbë ko të shty, të e shty, për shkak se asociacioni Zoti Ramabaja është punë e kryme, gjithë pedim, edhe ti e din, ani pse këtu në studio nuk thu? Jo, unë e kam parasysh. Ti e din shumë mirë atë punë, po problemi është që ti e ki detyrë, ti e ki detyrë me mundue popullatën me mashtru, jo, s'po dojnë me mashtru, Albin Kurti e ka bërë asociacionin me zotime. Po ta kishte bërë... Asociacioni është punë e përfundume në Bruxelles edhe në Ohër. Edhe tashti... Që është faktike, zotë në Mabaja. Që është punë tjetër. Nëse Albin Kurti i fiton zgjedhjet, ka me bo që ka me lutë. A përshet? Po. Tash ka me bo. Nëse... Do të thëtë... Po kena me mbet, po kena me mbet pa Këshillit të Evropës, a e dini pse? Se, shkak se në politik tjashtme, e din zotë i Ramabaja prap, po thëmë, gjithmonë duhet shfrytëzohet momentumi. Kur momentum më të mirë, Kosova s'ka pas. Ta është humbi momentumin, zotë i Ramabaja? Ne... Ta është më është e... Interesi jetik i Kosovës është rujtje e funksionalitetit e Republikës, jo momentet e pazareve. Ky ishte çmim i papërballueshëm. Dhe është mirë që kemi një qeveri të përgjegjshme dhe nuk bën pazaret kësaj natyre siç e kanë bën ekipi i kolegut tim me draft me këtu më duhet të thab. Po po vetë ta përfundon zotë Ramabaja, po. Edhe malit me malin e zi. Shikoni, ne kemi një presion të jashtëzakonshëm nga bashkësia ndërkombëtare, nga Quinti, nga partnerët tanë që na kanë ndihmuar për shtirim, edhe për rrethana të pastra gjeopolitike. Janë deri në ekstrem duke bë përpjekje që ta tërheqin nga si thush areali interesit ruso-kinez-serbin. Për herë të dytë po dështon diplomacia perëndimore në raport me Serbi. Herën e parë në prag të shpërbërjes shkërmoqjes së Jugosllavisë, kur nuk reaguan me kohë dhe si duhet dhe i dhanë mundësinë Serbisë me armatën e fuqishme që kishte në dispozicion të bëjë dy gjenocide, dhe tash 20 vjetë duke përgdhelur dhe në ekstrem me idenë se do të shkëpusin nga ndikimi rusë. Është evidente kjo,
Profesori Server e thot mënyrën më pikante, tipike amerikane, thot, Serbia po ja ngre diplomacisë perëndimore gishtin e mesëm, po tallet me perëndimin. Dhe, Canaj, reagimi juaj. Ja, përmendi po. Zoti Ramabaja, sikur që e kanë zakon. Zoti Ramabaja, në qofë se aludon që nga 2013-a, marveshja e 2013-ës është dashtë ndohë si derivat i planit atisarit dhe si kompromisi pavarësisë. Që ti shteti, në cilin kryeministër është Albin Kurti sot. Veç pak. A bën të përfundoj. Problemi që është... Kuza Fredit Kurti është që këtë soli Hashim Thaçi e Isa Mustafa. Jo, Hashim Thaçi e ka sjellë edhe pavarësin. A e përmen Albin Kurti, ma dje i ke po edhe fotografit apo atë videon e famshme të Albin Kurtit. A i me mund dhe ndronë edhe historinë. Po të mesim na, që ka thot Albin Kurti, a i dhe historinë, a i ndronë bile. A i keni vrejt që a i menon që Kosova ka fillu me 14 shkurt, dhe, kur ka fitu a i zgjedhjet. Kështu që këto janë tendensat, spodisit i them ndryshe, po së trush për larjes. Sot është Albin Kurti, kryeministër i një shtetit, të për cilin kanë luftu ata cilët e kanë bëhat marveshje edhe besëm. Jo, se ka dhe një kontribut. Ka qenë peng lufte, ka qenë sekretarë, zyrële. Problemi është, jemi të folë për njerë cilët e kanë organizu luftën, edhe kanë besu edhe e kanë ditë që vjen kjo dhe. Dhe kanë kriju vetë shumë njerës, kur një shumë njerës, po të ashti, ma mirë që e kanë kriju ata, pse, a se kanë kriju, a se kanë kriju edhe vetë vendosja, a se kanë kriju edhe vetë vendosja, pse vetë vendosja e lëshoj pro salën, pse nuk votoj kondër? Kur? Për gjykatën speciale. Jo, kur ka qenë votimi i gjykatës speciale. Një herë ta votosh? Jo, po pse se votoj kundër masi pas kanë qenë prej kundër gjykatës? Zoti Ramabaja, gjithë kemi ditë që gjykata speciale mos të themelohej atëhere, ishtë themelu prej këshillit sigurimit. Leti profesor që ka thojnë, këshëri që ka thojnë një aktert politik që kanë qenë vendimarës. Kjo është retorik mashtruse e vetëvendosjes. Kjo është retorik mashtruse e vetëvendosjes, që dalin para qytetarëve dhe mashtrojnë. Zotit Canaj, zotit Ramabaja, i kemi 2 minuta, këtë telefon. Duat të flasim për takimin e zotit Kurti me Mirjam Krasniqin, apo shkon vetëvendosja një koalicion me PDK-n, koalicion pas zgjedhor, apo jo? Këtë përshtypje kisha pas takimit, që është e vërteta në ato fjallë. Disponimi duke imi, busqeshur, relaksuar. Jo skjerën politiket Kosovës relativisht mirë, sepse prish moshës 17 vjeqare jam aktiv. Nuk them asë gjë që është e pa mundër. Dhe që është e vërteta, investoj relativisht shumë që mëst ketë thyrje ekstreme, polarizime ekstreme mes forcave politike, sepse... Kush ka kontribuar këtë mësë shumë ti? Kanë kontribuar, si do mos LDK-ja, PDK-ja, në fillim, derin vrasje. Dhe, naturisht, pushteti i kaluar, derin me burgosje, me përndjekje, me krim të organizatë të shpikura, terroriste, tjere, tjere. Ajo është njësë... A e dhe bëjmë me pas prokuror? Por, një koalicion... Serios, unë e të kisha marrë në pytje, zote i rama. Për PDK-në, vetë vendosja. Unë nuk e përjashtoj. As me LDK-në nuk e përjashtoj, as me AK-në nuk e përjashtoj. Pse? Do të kuptojmë që demokracitë liberale e ka në natyrën e tyre bashkëqeverisjen, koegzistencen dhe bashkëqeverisjen. Ne kemi vim prej arealit Gjermanofolës, që të dytë. CDU-ja dhe CSU-ja kanë qenë dy prej partive më kontraverze, më kundështare. Dhe koalicion. Po kanë pas koalicion në interes të shtetit. Sot ata detyrohen ma djeta marin edhe në një gjermanistin pak, zëtë janë tjetër, që të përbalen me neofashizmin atje të AFD-s. Nëse nuk do të kishim ne për afrim me AK-n, me PDK-n, me nismën e tje, unë kam iritacion pak nda i LDK-s që është e vërteta, do të apranoj, sepse mendoj që i ka bërë shumë Kosovës me dështimet në vitet 90-a, kërë është që është tje teorike tje. Po, zëtë conaj, pres një koalicion mes
me të vendosës dhe PDK-s, pas zgjedhori dhe. Ju them të drejtën, kur e kam parasysh vetëvendosja e bën një ministre të jashtë me një person i cili publikisht ka deklaruar që është e gatshme të dërgoj edhe dëshmi në Hagë, ato dëshmi mund të jenë vetëm dëshmi të rrejshme, kur gjatë jetër, po dhe duke pas parasysh që kur flasim për polarizimet në skenën politike, për qarësi maj madhe dhe i populatës në Kosovë është vetëvendosja, dhe duke pasur parasysh që linqimet më të mëdhaja të liderve kyç të PDK-s i ka bo pikresht vetëvendosja, si kur tashtë për shemëll që e ndëgjum, atëherë do t'isha qudit si kur të vjen të deri të një koalicija. Gjova, unë kam qenë objekt keqtrajtimi i krimit shtetëror. Me Emile Krasniqi që ka thënë në fakt që s'ka vijat kuqe, zotë Canaj, për vetëvendosjen, për zotin Kurti. Se së ndëgjova. Me Emile Krasniqi ka thënë që s'ka vijat kuqe. Ministri i drejtësis i forcës politike që më shtetë kërë. Unë së shtetë e asë i forcë politike. Kërkon të falje sepse më ka akuzuar si terrorist dhe ideolog terrorizmit. Tri nivellet e gjukatave të Kosovës e kanë hedhë poshtë një diçka tillë. Zotë Ramabaja, nuk e di. Nuk e di. Objekti krimit shtetëror. Tash nuk duhet. Gjukatat e kanë vlerësu. Po pse s'dole në gjyq, pra? Jam në gjyq, në procese. A je hala? E pse e kështë, pra, atëherë? Sepse jeta ishte se me pasaport falsi. Sepse kisha përpara rastin e... Jo, zotë Ramabaja, tash zdune ta ti personalizoj senet në studi. Kështë, që kështë, zotë Ramabaja. Këta me një emision të veçantë. Dakor, dhe të kemi rast tjetër, besoj. I falendrej shumë, zotë Ramabaja, për prezencën, zotë Cana i pashtë. Të ndërruar, shikues, kjo është funi i emisionit të informata për sonde. I falendrej shumë për vëmendjen, bashkë të shihemi sërish nesër. Atë një